Nguimi në familjet shqiptare, kryesisht në veri të vendit, nuk ndodh vetëm si fenomeni tepër negativ i gjakmarrjes, por edhe si pasojë borxheve. Pamje që po ndiqni i takojnë banesës në qoftë se mund të quhet e tillë, ku jeton familja Rina, e përbërë nga 6 pjesëtarë në komunën Fushbulqis të Pokoti Rreti. Përballen me këtë gjendje ekstremisht mirane, jo vetëm që është tronditëse, por edhe shokuese. Shoqi Rina, kryefamiliari 42 vjeçar, tregon se askush prej bashkëshortëve nuk është në marrëdhënie pune, dhe me shpirtin që mezi po e mbajnë në këmbë, mundohen të sigurojnë atë pak ushqim për fëmijët, lotët e të cilëve shoqëronin rrëfimin e 42 vjeçarit. Për 11 vite me radhë, Shaqiri ka punuar në galeritë me njerëz të Bulqisës, por si pasojë një aksidenti në punë, ai do të detyrohej të nënshtrojë një operacioni në kokë dhe që atëherë nuk do ishte më i aftë për punë. Sot kjo familje të vetëm të ardhur ka pensionin e invaliditetit të Shaqirit, i cili është 100.000 lekë të vjetra, por që prej disa muajsh ende nuk e ka tërhequr. Pamje dhe realiteti janë rënqese kur shikon se raftet e ushqimeve në këtë familje janë bosh dhe nuk ka asnjë kafshat buke. E vetëm një mënyrë mbijetese deri tani për familjen Rina ka qenë marrja atyre pak ushqimeve me listë, por që sot ato janë ndërprerë si shkak i moshlyerjes së tyre. Madje 42 vjeçari Shaqiri shprehet se në rastet kur vinë dhe u kërkojnë borxhet, ata janë të detyruar të ngojohen brenda banesës për të mbrojtur fëmijët. Unë 11 vjet kum nën tokë, pensioni më pret totalisht, s'ku mos lëtohet, as lëj gjën më ndë prek kret. Jam nit në botë. Totalisht kret më prek këtë lëthonë. Ska se me përkusht, jem pa pun, jem pa pun nëse lojtarnë, jem vetë i gjashti. Unë për vjetë që dhëtë vratët, marë këllë e morën pëngë orëti. Po, të morën pëngë fëmijën orëti. Në shkëm që më thënë se do parëti, të marë pëngë orëti, zhdi bëjë unë orëti. Vërfëria ekstreme ka shkuar deri në palc, aq sa dhe fëmijët e vegjël qajnë prej urie, lotët e të cilëve rëndojnë edhe më tepër gjënën shpirtërore të dy prindërve, të cilët nuk mund të bëjnë asgjë. Vim bërli për pare të këto, në më felim dirë të në sundalim, në shofim për ndrejët, në felim dirë të sundalim për jashta, nuk kemi lek më adhonë këto. 2 milion kemi hemi gjithë për dishonet bërë. Po nuk kemi 200 lek vjetra, të e snapin mo. Erdhë vitë i rindu në këtë me fest, lek s'ka. Më burim për bun, vetë i gjakti po, këllë me dun. Këllë me dun, ka omë të vestën, të masën, jenë të pas. Në familjen Rina nuk mund të flitët për rëndi elektroshtëpiake, ma dje kjo fjallu të ishte një fjall tabu. Edhe pse në prag festa, shkjo as pretendohet të ndije të pak të nësi atmosferë në të familje, pasi nuk ka asnjë mundësi për ta realizuar atë. Ndaj dhe ndërhyrja e pushtetit vendor, shërbimit social, duhet të jetë më njëhershme, jo vetëm për të ndihmuar familjen Rina, por të paktën për të siguruar dhënien e pensionit e cila i takon me ligj.